Pavarësisht që shumë ndonin dhe e kam parë dhe një rjetët sociale që Francesca është të përgatitur, mm-hmm. pasi ka një feedback, por nuk është e vërtet fare. Çdo vajzë ka veçantinë e saj, kështu që çdo kujt mund t'i druesha. Ka qenë pak një koment që Francesca duke pasur shumë eksperiencë, 5 vite, por nuk janë pak, sepse keni nisur që 14 vjeç, dhe duke qenë që ke bashkëpunuar me shumë firma prestigjioze dhe fotograf, pra futeshe me një avantazh që është eksperjenca. Mendon se ka ndikuar tek ty pikërisht kjo eksperiencë atyre viteve? Besoj mund edhe të ketë ndikuar për mirë, por është një kohë që unë kam kushtuar vetes time, karrierës time, për të qenë më e mira e vetes time. Këtë gjë mund ta kishte bërë çdo vajzë. Pra, sot flasim, jemi në 2024, ka kurse të ndryshme nga fotografia deri tek mënyra që ti shkon, dëmson qëndrimin, mëson mënyrën që ti mund të flasësh, mënyrën e prezantimit të vetes tënde. Kështu që thjesht është një kohë e shpenzuar që ti ja kushton vetes tënde. Pra, është një përgatitje që ti do që t'ja kushtosh vetes tënde.